Shërbimet e policisë kufitare të portit të Durrësit në vijim të kontrolleve në hyrje-dalje të bazuara në analizën e riskut me fokus parandalimi dhe goditjen e paligjshmërive kufitare në hyrje të Shqipërisë kanë kaluar në vijën e dytë për kontroll të imtësishëm automjetin tip furgon me drejtues shtetasin me inicialet S dhe pasager shtetasin me inicialet MR. Si rezultati kontrolleve të imtësishme në këtë automjet dhe kontrollit fizik ndaj shtetasit me inicialet MR, shërbimet e policisë gjetën 18 ora të markave të shtrenjta, bijuteri të ndryshme flori dhe argjent, një bllokues valësh, 25 monedha të prerjes 2 euro dhe 6 celular. Në vijim të hetimeve për këtë rast, specialistët arrestuan në flagrancë shtetasit me inicialet S, 40 vjeç, panues në Tiranë, drejtuesi automjetit ku gjetën sendet me vlerë dhe shtetasin me inicialet MR, 31 vjeç, banues në Tiranë, pasagjer në këtë automjet. U vu në pranga shtetasi me inicialet MR, 35 vjeç, banues në Tiranë, pronari automjetit ku u gjendën sendet me vlerë. Pasi, nga veprimtaria hetimore dyshohet se ka bashkëpunuar me dy shtetasit e tjerë për të futur në Shqipëri sendet me vlerë që dyshohet se janë siguruar nga veprimtari kriminale. Sendet me vlerë u sekuestruan në cilësinë e provës materiale bashkë me furgonin ku u gjetën dhe tre pasaporta.